Një përshëndaj zëtë i bashkë me lajme të orës një dhjetë të në ora njësës, flasim për një zhvillim të minutave të fundit, teksa kësa spak ka dhënë pretencëm për ish kreun e bashkisë bulqizës Lefter Alla. Prokuroria speciale ka kërkuar dënimin me tre vite e gjashtë muaj për ishtë të zjedurin vendor të akuzuar për abuzime një tender në ujësielës. Për shka këtë gjukimi të shkurtuar, ala mund të dënohet me 2 vite 4 muaj dhe dënim plotësues që për 5 vite të mos ushtroj as një funksion publik. Saka që Rubin Kola 2 vite burg me gjukim të shkurtuar është kërkuar nga SPAK, 1 vite 4 muaj dhe 5 vite të mos ushtroj as një funksion publik.